Nuk reshtin zjarret në kontinentin australian. Zjarfiksit kanë luftuar me flakë të fuqishme që kanë shpërthyrë në New South Wales të Australisë në orët e para të së premtes. Shumë shkurre janë djegur në Blue Mountains, një zonë trashëgimisë botërore në perëndim të Sydney, duke ngritur shtëllunga të dendura tymin ajër. Zjarfiksit kanë luftuar me 98 zjarre anëmban New South Wales, duke nisur nga orët e vona të sejntes sipas shërbimit dubël, sipas shërbimit shtetëror rural të zjarreve. Më herët gjatë sejntes, shërbimi i zjarfiksëve publikoi në Twitter faktin se 34 zona zjarri ishin ende jashtë kontrollit. Më shumë se 100 zjarfikës janë dërguar për të çuar zjarret në Heatherbury, ku janë shkatruar deri më tani 3500 hektar, bën të ditur zyrtarët të shërbimit. Kryeministri New South Wales Barry O'Farrell paralajmëroi gjatë sejntes se qindra shtëpi mund shkatrohen derisa kriza të marrë fund. Ai lavdëroi përpjekjet e ekipeve të emergjencave që janë përgjigjur duke luftuar me flakët. Pamjet televizive të Seven Network shfaqin flakë të shumta që kanë përfshirë edhe shtëpitë. Shërbimi i zjarfikësve ka lëshuar paralajmërime emergjence për situata edhe më të rrezikshme.